për shoqërinë shqiptare, për çdo vend, për mbarë Shqipërinë dhe çdo vend po të kishtë ndodhur. Dhanat që dalin rreth këti problemi, gjithçka flasin për një krim të mirëfillt shtetëror. Krim të mirëfillt shtetëror. Skafi ishte me të gjitha ligjet i ndaluar të përdoroj aty ku ndodh. Skafisti ishte i paliçensuar për përdorimin e skafit. Skafi ishte pronar i adhurim kushit, një nga çunat e tavlan të ballës në Londër. Londër. Pra e kuptoni vet origjinën e skafit. Adhurim kushi. Non akoma në Britani dhe blen skaf. Ardian Tase u rikthye me origjinë nga Përmeti. U rikthye në detyrë nga dy ministrat, nga Bledi Veltari dhe ministri Akumbaro. Ardian Tase nuk plotësonte asnjë kusht për rikthimin e tij në detyrë përveç lidhjeve të forta që kishte me të dy ministrat. Të dhëna tjera janë shumë tronditëse. Ministri i brendshëm, apo ministri i familjes, si që i quajnë rëndon, rezulton të jetë antari një shoqate të mbushur me trafikant dhe kontrabandistë, për të cilët mediat kanë nxjerrë emrat dhe dhënë faktet. Pas tre ditësh, Bledi Veltari, i paska qef velat, pasioni ti që nga velat, pra në ta qujnë Veltari. Në mënyrën më të pa pranushme, kon në verbrin e ti dhe në shpirt kazmrin e ti gjera ty sa që në një status të tërë nuk gjenë dy fjalë për të shprej një ngushëllim familjes. Shiko deri në çfarë shkallë rrinë çnjerëzia e këtyre ministrave të degraduar. Se çfarë pengon atë të shpreh ngushëllim familjes oficeri të cilit i blov vajzën me skaf, me helika, atë din vetëm ky njeri, që njeri nuk mund të quhet ky.
bën një status të gjatë, e fillon dhe e mbaron me Sali Berishën, por nuk gjendot një hapësirë minimale për të dërguar një ngushëllim familjes që humbi fëmijën e vet absolutisht për shkak të këtij soj ministri. Për të cilin nuk ekziston ligj as moral. Janë bërë përpjekje të mëdha për të fshehur gjurmë të krimit. Jo vetëm autori tentoj të largohet, por janë zhdukur kamerat që regjistruan skenën e krimit. Persona kriminel një lloj si Arjan Tase, me njëherë kanë marrë kamerat dhe i kanë zhdukur ato. Por, këtu ka dëshmitar të shumë dhe ju keni lexuar dëshmit. Me këtë rast, unë i kërkoj Edi Rams të shkarkoj me njëherë dy ministrat gjejës absolut për fatkesin, për dramën që ndodhi në Potom. Ky është hapi më minimal. Qytetarët janë thellësisht të revoltuar. Nuk mund ta kapërcejë Edi Rama me halucinacione si vampir mediatik dhe politik. Edi Rama me mbrojtjen që i bën krimit duke përdorë epitete halucinante meriton revolt të madhe popullore. Edi Rama në vend të një ndjese qindra herë para shqiptarve u deklaron se kemi organizuar sezonin më të përsosur turistik në Shqipëri. Se si mund të flitet për përsosmëri kur ndodhin krimet më makabre, atë e din vetëm mendja e tij. Dhe njërë përgëzoj qytetarët. Ata i ka lanë qeverisë 72 orë afat për të reflektuar.